Mirjeta dhe Adriana po vazhdojnë të qëndrojnë në skenë për të ndarë dhe çmimin Best Movie Song. Shohim se cila është kënga më e bukur e zgjedhur nga juria profesionale Zhurma Awards, që ndan çmimin për Best Movie Song për këtë edicion të gjashtin me radhë të Zhurma Awards. Best Movie Song shkon për këngën e filmit Dosja K. K. Dosja K. A ta në përfaqësues? Edhe një herë vije Genc Prelvukaj në skenë për të marrë çmimin e merituar për këngën. Ndoshta shumica prej jush keni pas rast me pa një filmin, një film i shkëlqyer në kinema na bëtë urime. Faleminderit, ky sonte është çmimi që më takon mu kështu komplet. Se dola mora për Dafinën, për Mimozën, që nuk ishin këtu. Okej, faleminderit shumë për çmimin, mbështetjen, e po ashtu më duhet mi përshëndet edhe Blerim Destanin dhe aktorë tjerë shqiptarë që luajnë filmin Dosja K. Faleminderit shumë.